Ky është një nga vendet ku dikur artisti i madh Korçar Vangjo Shmiu pikturonte. Edhe pse nuk jeton më prej 8 vitesh, kolegët e tij nga të gjitha trevat shqiptarë dhe ballkanike rikthehen aty për aktivitetin tradicional, ditët e Mios. Viktoria Adriana Puleshi tregon se të gjithë duan të jenë të pranishëm dhe të mbeten besnik peisazhit. Secili punon në mënyrën që ka vetë. Kjo është besnikëria. Besnikëria është ndjekësh atë që ti ndjen, mënyrën se si ti je mbrojtur për të bërë pikturë, jo për të imituar qoftë edhe Vangjo Shmiun apo ditë tjetër. Brezi i ri ndoshta është më larg peisazhit sepse edhe shkolla ka të tjera kërkesa, shkolla ku përgatitet. Për kryetarin e bashkisë së Korçës së Tiraç Filo, qëllimi i këtij aktiviteti është t'u japë mundësi piktorëve që vijnë nga vende të tjera të njihen me vlerat historike dhe turistike të juglindjes së vendit. Pra është një aktivitet që ka disa dimensione. Ka dimensionin e artit dhe të kulturës, që është një dimension i rëndësishëm, po ka dhe rëndësin apo vlerën që ne duam t'i japim qytetit tonë dhe nëpërmjet këtyre artistëve ta bëjmë edhe të njohur si qytet dhe si vlera. Në edicionin e 8 të ditëve të Mios marrin pjesë 18 piktorë, të cilët kanë realizuar disa punime, një pjesë e të cilave ka shkuar për fondin e galerisë së arteve.